لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله نفلندريم ذا وتم بريتين ديم فاليا أوذزيم كركويم فرشندتية صلوات دعات جثر يا دقمت داشريتون محمد صلى الله عليه وسلم familjes e ti, shokëve të ti, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtarë të nderuar, kur jemi duke fol për Muhamedin alayhis salam, për të dërguarin e fundit, e kemi një temë edhe shumë të rëndësishme, sidomos në periudhën e parë të thirrjes kur thiri Muhamedi a.s. njerëzit në islam. Ajo tema është ligji i ndryshimit universal. Çfarë do të thotë ligji i ndryshimit universal? Allah azza wa xal bëri ndryshim universal. Ma thjesht me kuptue, kur Muhamedi a.s. u dërguë pejgamber tek arabët, posa qërisht në Mek, ga dishulli arabik, një periud e gjatë prej kohës Isës a.s. dhe deri tek Muhamedi a.s. ishte me shekuj, po jo vetëm tek arabët, po edhe në barë botën, duke e përfshi Persien, Bizantin e vendet të tjera, që bota në atë kohë ishte thellue në civilizime, tradita, politika, të fliqura, të këqija, të gjitha të errëta. Dhe me ardhjen e Muhamedit a.s. pejgamber, me shpalljen e Kuranit, këto tradita, këto civilizime, këto politika, të gjithë ranë desh me islamin. Asë gjanë nuk kishte për të dëshmëri me fejnë Allah të zogjel. Dhe ishte vështirë vërtet për Muhamedin sallallahu aleyhi wasallam të baje këtë ndryshim. Dhe këto që ishin të këta, të arabët, të civilizime, politika, tradita, e së qështje tjera, nuk ishin trashigue me vite të shkurtra, dekada, po ishin me shekuj, periudha e gjatë, prej kohës Isës a.s. deri te Muhamedi a.s. 500 vite edhe ma shumë, dhe marrën e shpalljes, gjdo sen ishte në kundërshtim me Kur'anin, që ata nuk e dëshironin. Allah azza wa xal bëri ndryshim universal, bërë ndryshim në këtë kosmos, bërë ndryshim në tokë që jetojnë në ta, bërë ndryshim në qilë që jetojnë në qilë. Mirë, po me qëfar bërë ndryshim Allah Zogjel? Me mrekulli? Jo. Vërtet, Kurani ka qenë mrekulli. Allah Zogjel ka mujtë për një kohë të gjithë njerëzit mi uzu. Kun fe kun, të gjithë jeni të uzuar dhe këtë uzuan. Jo, s'ka bo mrekulli. Mirë po, këtë ndryshim universal Allah Zoha Gjell në gjithësi e bëri me ndryshimin e vetë njerëzve, e bëri me ndryshimin e shokve të pejgamberit a.s. sidomos gjenerata e parë, ata që e përqafun islamin. Pra Muhammed a.s. para se me ndryshue gjendjen fizike të atyre njerëzve, mas pari e ndryshoj gjendjen shpirtërore, e bëri që shpirtat e tyre të lidhen vetëm Allahun azza wa xal.
besimin sa ma thell ta ken vetëm në Allahun Azza wa Xhel dhe formoj burra të mdhej të drejt të sinqert dhe kur doli në sken kur doli në publik nuk ishte vetë Muhamedi alayhi salam dhe njerëzit e mençur të dishëm të sinqert ata e kuptuan realitetin të vërtetën dhe ata fillun me ndryshue e dini se çfarë errësire ka qenë nga dishulli arabik po edhe bota në përgjithsi që e cekëm më herët për një kohë Muhamedi a.s. po e ndryshon arabien po jo vetëm arabien pas arabies po ndryshon di superfuqi më të mëdhoje në atë kohë Perandëria Persiane dhe Bizanti, po jo vetëm ata, pas atyre, u çliru edhe Stambolli, po pas Stambollit, u çliru edhe Beogradi dhe Selaniku. Shikone, një periudhë, çfarë ndryshimi universal bani Allahu Azza wa Xhel, dhe kjo neve duhet të na banë, të ndalemi dhe të mendojmë thell, si ndodhi këndryshim, bota në errësir, Allah Azza wa Xhel me bo këtë ndryshim, e bëri, me ka, me njerëzit, me besimtarët të cilët ja dhanë besën Allah Azza wa Xhel, dhe për deri sa bosh i sinqert, me Zotin tënd, Allah Azza wa Xhel, ka me bo ndryshimin universal në këtë kosmos. Qyshe ka bo e me Muhammedin a.s. Qyshe ka bo me shok të Muhammedin a.s. dhe generatat pas tire që na sot prej atinve e gëzojmë islamin. Elhamdulillah. Thuni elhamdulillah që jena musliman. Ja Rab. Qka thotë Allah në Kur'an? Lehu muakibat. Min bejni e dejhi wa min khalfi që kjo flet për ndryshimin duke filluen nga vetvetja jon nga familja jon dhe nga shoqëria jon se kush është Allahu qëfar banë Allahu për ne dhe kur na dojna me ndryshu lehu muakibat thot ai njeriu ka për cjeles ka rojen nga melacet që e ruajnë prapa ti edhe para ti a ki dit këtë? Pra Allah Azza wa Xhel besimtarit i ka qu rojen nga melacet që e ruajnë prapa ti edhe pas ti jahfedhune humin emrillah e ruajnë me udhrin Allah Azza wa Xhel inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim e këtu dhe ndryshimi thëtë Allahu nuk e ndryshon gjendje në një populli për të keqe për deri sa ta nuk e ndryshon gjendje në duke bërë keq pra Allah Zotë Gjellë në ka dërgu me laqe që në rujnë prapa edhe para me leje në Allah të zogjel dhe Allah për thot këtu të ndryshimi Allah nuk e ndryshon gjendjen e një populli për të keqe për deri e sa ata nuk e prishin gjendjen vet nuk bëjnë gjunahe nuk bëjnë të këqia pra për deri sa këto i bëjnë Allahu ka me ndryshu e gjendjen për të keqe wa i dhe e radë Allahu bi qaumin su e kur Allahu dëshiron për një popull të keqe fala maradda lahu s'ka kush që e ndal Allahu azza wa jall wa ma lahum min dunihi min wal dhe s'ka kush me gjetë mbrojtës pos Allahu azza wa jall pra ishin edhe ato shtete shumë të fuqishme që bënin zullum shumë të madhë mirë po kur ti donë me ndryshue gjendjen për të mirë Allah Zotë Gjell kur dëshiron me shkatru e dikan s'munët me ndalë kush Allahun a Zotë Gjell dhe s'ka mbrojtës pos Allahut a Zotë Gjell kjo pra duhet të jetë në zemrat tona
Kështu na duhet ta njohmi Allahun Azza wa Jall, që na kur dëshirojna me ndryshue për të mirë, duke praktiku fen ashtu siç na ka thonë Allahu Azza wa Jall, ashtu siç na ka porosit Muhammedi Alayhis salam, Allahu të dërgon edhe me laçe, që të ruan prapa edhe para. Po nëse vjen përcaktimi i Allahut, aty vjen përcaktimi i Allahut Azza wa Jall. Ka në hadith, edhe pse me laçe të ruajmë njërin me lenë Allahut Azza wa Jall, mirë po kur të vjen përcaktimi Zotit me ndonë diçka, me laçet largohen. Se Allah kështu ka vendos, me ndonë. Ki pra është një shembol o ju gjematin ndëruar, se na si duhet të ndryshojna gjendjen tonë. Se ndoshta dikush, prap me ndonë edhe, si ka mundësi që na me ndryshu, si ka mundësi që na me përparue, am të folë në aspektin e mirë, po, të fillojnë nga vetë vetja jonë, të fillojnë nga familja jonë, kur na vetë vetën tonë të ndryshojna, familjen tonë të ndryshojna për të mirë, Allahu ka me na i letësue, Allahu ka me bon ndryshim në këtë univers, që ish ka bon kohën e pejgamberit a.s., që ish ka bon kohën e shokve të ti dhe gjeneratave pas tyre, dhe kjo është shumë e rëndësi, nuk ndodhë për një natë, nuk ndodhë për një ditë, nuk ndodhë për një vitë, nuk ndodhë për një dekadë. Muhammed a.s. 3 vite, e cekëm ka thirë fshehu razin islam, dhe ka pas më zvështiri, pas 3 viteve, edhe 10 ka thirë në Mekke, dhe thirja shpalja në Mekke, krejt ka qenë që me forcu e imanin e tire, me forcu besimin e tire në Allahun Azza wa Jall, duke të qenë të lidhur fort me Allahun Azza wa Jall. Pra 13 vjet ka thirë në Mekke, pastaj 10 vjet në Medine, 23 vite Muhammedi a.s. Pra ndryshimi nuk ndodhë për një natë, ti cili donë me ndryshua dhe dëshiron asë për një ditë, asë për një vjetë, 13 vjetë në Mekke me shpalje, 10 vjetë në Medine me shpalje, 23 vite Muhammedi a.s. dhe kjo shpalje ka zbrit mirë graduale, ashtu si që ka qenë e nevojshme, deri sa është kompletu e feja. Por ata Muhammedi a.s. nuk e kam rije shqirimin e Bizantit edhe të Persis, nuk e kam rije shqirimin e Stambolit, nuk e kam rije shqirimin të Bagradit edhe të Selanikut, mirë pa e ka njës da vetin, ka pënu edhe ti puna, puna se vjen me lejnë Allah të Azza wa Jall. Njerëzit u zohën, Allah Azza wa Jall ka me bon nëse së ndonë kohën tane, ndonë për ju dhe tjera, për ti që ka jetu bon. Edhe më sungut se kjo ven më njërë graduale, që ishkar me Muhammedin a.s., që ishkar me shokët e ti, edhe që ishkar me generata pas generata, a më duke praktiku e drejt, edhe sakt rrugën e Kuranit, edhe modelin e pejgamberit a.s., se vallahi, ta dini, a i cili punën drejt me Kuran, edhe punën drejt me rrugën e Muhammedin a.s., kur nuk është i dështuar, kur mos tani e vetën keq, le të krenohet, dhe kjo një ndryshim universal, që onë e tash e shohë dhe ne shohëmi, që Allah Azza wa Jall e ka bon në kohën tonë. Dhe kjo s'ka ndodhë mi njëherë. Para 10 viteve, para 20 viteve, a ka pos gjami që to, s'ka pos hiq, po në plët vene nuk ka pos, po edhe nëse ka pos, a ka pos qështu gjemat, a ka pos qështu të ri, jo nuk ka pos, shikone, dhe kjo s'ka ndodhë për një natë, s'ka ndodhë për një ditë, po që 20 vjetë, elhamdulillah, rinia jone ka kuptue të vërtetën, dhe inshallah do të kupton cëla është e vërteta, edhe bahen rop të sinqer të Allah të Azza wa Jall. Kjo ndryshimi universal që e ka bo Allah Azza wa Jall, po që e ka bo? E ka bo duke ndryshue na vetë inshallah, duke përmirësue vetën tonë për të mirë. Dhe na kur dëshirojmë kështu,
Allah Zawajel na i regulon çështjet e jetës. Gjdo sen na i ban të letë. Vallahi, njerëzit sot, shumë është interesant. Këto problemi që hala nuk e njohin mirë Allahun Azawajel. A e dini, se njëri me 5 kohë namaz, ndoshte edhe në haqë është konë. A gjeron, nuk e ban trektin e ti pakamot, se ashtu ju ka pika ti, ju ka pjekën kokën e ti se s'ka mundësi me bo biznes dhe s'ka mundësi me bo trekti pa hinë kamot. E kondër ta, ligji Allahut në të shmërije Zotit ashtë që trekti me bo pa kamot, o musliman. Problemi jo që hala nuk e nje mirë Allahun Azzawajel. Hala se ki kuptu ligjin universal që Allah Azzawajel ka me bon vetën tane. Ka me bon biznisin tanë, trektin tanë, ty si të njoftë Allahun Azzawajel. Dhe këto problemi, na dhe këtë probleme kena me këto musliman, që vetës i thënë musliman hala, se kanë kuptue drejt dhe mirë fejnë Allahun Azzawajel. Mirë, a nuk ka trektar musliman që sot në botë bajnë trekti dhe janë bo milionera dhe pakamot plot ka. Jënë botën islame. Po edhe të na ka, plot ka, elhamdulillah. A nuk ka tash plot biznese që në kohën e gjumas e mbil lokalin e ti? Por pa, qysh me mbil në lokalin kohën e namazit? Njerëzit i dhëron, ikin, s'ka fitim. Allah Azzawajel ka bor regull. Kjo ligji Allah Azzawajel ku ti rezon i gjumas, thët lene trektin. Ska trekti, nuk ka shqit blerje. Shkoni në gjami, ndëgjën e hudbën, falë namazin, pas taj këthehoni në tokë, shpërndahoni, punoni. Pra plot njerëzi, musliman me namaz nuk e ka kuptu e ende këtë. Apo ndosët kjo? Po ndodhë, plot kena lokale, plot kena biznise që në kohë gjëmas e mbilë. Dhe kjo në krenari dhe i thotë, që onë këtë kohë, Allahu ma ka ndalu shqit blerjen. Është festa javore e muslimanve që une shkojmë më ndëgju hutbën dhe me falë namazin. Mirë, apo kanë punë që ata? Une jam i bindur se që ata janë të pasë punë dhe bereqet ma shumë se sa ata të cilët friksohen dhe nuk i mbilin lokalet e tjere. S'kan punë, vallaj ma pak kanë, edhe ma pak kanë bereqet sa Allahu ja merë bereqetin. Se kanë kuptu fejnë Allah të zogjel. Se kanë kuptu që të ligjin universal që Allahu ka me bo në trishim. Apo që është tjetër, smuj dhe tune me bo një kafe pa alkohol. Mun është me bo një kafe pa alkohol, vallaj. Mun është edhe pa muzik. A i cili ta qënë risku në është Allahu azzawajel. Njëzit që ashtu ju ka fiksua se smujin e me bo, pa tjetër duhet me hijen, haram se s'ka ndryshe. E kundër ta në të shmërinja është zoti, e ka bo me halal Allah, kuptojnë ligjin Allah, ta zogjel Allah ka me të quë e bereqet. Pastaj ku ta këshillojsh, hidhëruhot. Pse mërë Allah, musliman me 5 kohë namaz, i ki dhe zdritat e vitit rinë duqan, pa njerëzit be problem pidojnë, po vallohi nuk pidojnë, bo ne di që si dojnë, po ti, po ta kona, ti ki probleme Allahun Azzawajel, ki probleme imanin me besimin Allahun Azzawajel, hala se ki kuptu se risku vjen pi Allahut Azzawajel, ndryshimin ta ne ban Allahu Azzawajel në tokë edhe në qilë, e shok të Muhammedit a.s. që ishin gjenerata e parë, e kuptu në drejt fejnë Allahut, Allahut thot në Kur'an, Allahu ti takojnë emrat më të bukur, fedu biha, lutni Allah të zogjel, për Allah nuk e ka një emr, gjdo nevoj që ke, lutju mat emr Allah të zogjel, ki nevoj për më shirë, thua ja Rahman, ja Rahim, o ti që më shiron shumë, më shiron mua, ki nevoj për falje, ja Ghafar, o ti që falë shumë, më falë mua, ki nevoj për rizk, furnizim, emri Allah të është rëzak, furnizuës që furnizon shumë, thua ja rëzak, o furnizuës që furnizon shumë, më furnizo mua, më jep mua, Allah ka thoni ka emrat më të bukur, lut një Allah të zëvëgjel me këta emra, se bandryshim, bandryshim Allah zëvëgjel në jetën tonë,
Aja është i cili komandon qijet dhe tokën, dhe aja vendos dhe sen, se që ka mendoz për neve në qijet dhe në tokë, edhe në mesin e tyre. Po ashtu thot, wadheru levine dhe largohonin nga ta të cilat i kanë shërmbu, emrat Allah të zogjel, i kanë drishua emrat Allah të zogjel, ata dhe të morin dënimin e merituar për ata që folën kundër Allahot azza wa jall. Allah azza wa jall flet edhe për besimin e mushrikëve, i dhujtarëve, që Allah të shka thonë, Allahu gjinët i ka morë shok, Allah në ruaj, shejtanët i ka morë shok, janë të Allahot azza wa jall. Allah tha, nuk i takon Allahot që gjinët mi morë shok, Allah është i cili i ka kriju e gjinët, thanë që Allah ka vajzë dhe djemë, Allah është i pastër, Allah nuk ka vajzë dhe nuk ka djem, Allah është ai cili ka krijuar çdo sen. Kështu ishte besimi i dhujtarve. Po ashtu nga ignorancë atinve që i kishin, Allah o tha ka vajzë, ka bia, ndërsa vetës e tjere duke krenu që na kena vetëm djem. Kjo është e madhe që kanë thonë, por Allahu nazza wa jall. Kështu ishte besimi i mushrikve, i dhujtarve, ndërsa ata të cilët e përqafun islamin, e kuptun besimin e drejt në Allah në zogjel, që Allah është i patmeta, inë në rabbekumullah ledhi, Zoti ju është i cili ka kriju qijet dhe tokën, fisit të tje jam për 6 dit, dhe na i kemi cej këtë tem, se si ka ndodhë krijimi dhe i qijeve dhe i tokës. Allah zogjel është ajë cili me natën e mbulon ditën dhe del dita me lene Allah të zogjel, a është i cili ka kriju qijet dhe tokën, ka krijuar i e dillën dhe gjdo sen e s'lëvis me udhrin e Allah të zogjel, pro gjdo sen shtu e kuptun, shok të pengamberit a.s. Wa ma bi kuminja me Allah thot, nuk ka një met begati që ju e keni vetëm nga Allah zogjel, e pastaj ku t'ju godet e keqja, atëherë shkoni dhe ju lutë një Allah të zogjel. Ka, nuk e falinderoni për të mira që Allah ja ka dhuru, e ku t'ju godit e keqet herë, i drejtoni Allahot azza wa jall. Po ashtu, Allah është i plot fuqishëm mbi çdo sen, inna Allah la kulli shay'in kadir, Allah është i plot fuqishëm mbi çdo sen, wa inna Allah qad hata bi kulli shay'in ilma. Po ashtu edhe di Allah azza wa jall, ka përfshije çdo sen. Kështu e kuptun islamin, shok të mojë selam, dhe me ta erë ndryshimi. Po ashtu Allah thotë Kur'an, çdo fjalë që ju e nxjernin nga gjua juve, ati është në afër me laqja, që e regjistron dhe e shkruan. Pra kur na kështu ta kuptojnë Allahun, kështu ta kuptojnë afen, që çdo sen që na flasmi, kina me dhonë përgjësi për Allah të zogjel, atëherë Allah zogjel ka me bojë ndryshim universal në jetën ton, e kështu me radhë, pra edhe e keqja, e cila neve na imponohet, na godet, që na nuk e dëshirojmë, po duhet jemi të knaqër me ta, që o ligjë Allah, qyshtët Allah në Kurani, i cili ka kriju jetën dhe vdekjen, për t'ju sprovuar se cili prej juve është, më dhe për mirë, pra edhe në kësi raste, na duhet jemi të kujdeshëm, që kur na godet edhe ndonjë e keqe, që na imponohet dhe s'na pëlqen, duhet të bëjmë sabër, duhet të bëjmë durim, duhet të falënderojmë Allahun azza wa jall. Kështu ishin shokët e Muhammedit selam, kështu e kuptuan fen drejt, dhe me ta Allah azza wa jall e bëri ndryshimin universal. Elhamdulillah, ma bani Allah se po e zgjati pak, po temë shumë e rëndësishme. Na një problem e kemi shumë të madhë nga një tufë njerëzish që ata janë të bojë shumë damë. Bile, ata jo me trupa fizik, po kanë hije në për shtëpi tona pa prezencën e tyre. Ajo që mas shumëti është të nabojë damë, këto janë jo vetëm neve, po e kanë sënduë e tërë botën, që është shumë një problemi madhë, mediatë. Tjemi shumë të kujdeshëm. Një problem që neve është të në shkaktuën jetën tonë, familjen tonë janë media të këqija, që kanë bo programe dhe emisione, që nga ato programe dhe emisione, pasha një zotë nëse e shë, e ndëgjën,
se marra është edhe me shiku, po vetëm nëse titullin e lexon. Dhe din se kush janë atë njerëz, çdo sa mundesh më i thon, vetëm njerëzi mos ju thua atin vet. Thjesht dojnë me bo e shëqin ton si kurse kafshët. Dojnë me na bo si kurse kafshët. Edhe ma beter se kafshët. Dojnë me shkatru çdo civilizim. Dojnë me shkatru e çdo kulturë. Dojnë me shkatru e çdo edukat. Dojnë me prish çdo të ri dhe çdo të re. Dojnë me prish çdo familje. T'jemi të kujdesshëm. Ti bëjmë bojkot për hir të Allahut azza wa jalla.